Gruoja nikočira. Prav populore kineze. Trektori i vaj të soje se djani kishte një grua shumë nikoqire. Sa herë që nise i buri për të bërë trekti, ajo pa e ven re kush, vhithe pak vaj në qypin pri balte, të fshehur në qilar. Në dimër, punët e djanit shkuan keq. Për vitin e ri nuk i mbeti asgjë për të trektuar. I tregon për fatkecin gruas, ajo i thot, në qilar këm ruajtur një qyp me vaj, merre. Kështu për hir të zgjuarësi së gruas, familja e djanit e kaloi shëndosh e mirë kohën e vështirë. Djani ishte shumë i kënaqur dhe i tregoi të gjithëve për gruan e tij nikoqire. Një herë i foli për këtë dhe miku të vet Caos, i cili shiste kalendar. Prej Caos e mori vesh edhe shoqja. Mos unë jam më bdallaqe se gruaja e djanit, mendoi ajo dhe vendosi të ndihmonte burrin. Çdo ditë ajo hiqte fshehtas dy kalendar dhe i ruante. Në fund të vitit ju grumbullua një pirgiter. Erdi viti i ri, erdi koha për të larë borxhet, Cao u varëfrua shumë, i qahet gruas. Të holla nuk kemi, për të shitur s'kam betur asgjë, se si do të jetojmë nuk e di. Këtë di unë, tha me gëzim gruaja dhe i soli kanistën e plot me kalendar të vjetër. Në, meri, i kam ruaj të ronë. Cao asgjë nuk tha, vetëm kur gjizoj i krahët. Kush do t'i e blinë të kalendaret e vitit të shkuar? Bravo! A, të shumë ju ka pëlqyë? Po! Shumë, shumë? Po! A, ma shumë të pëlqen kjo, a një dhe një tjetër? Edhe dalë në gjyshja, e tjetër të dalë në gjyshjave edhe kjo, edhe lipure. Bye-bye!